Pra, dhe një gjë tjetër që ka shumë rëndësi, është ajo që kolegu tha pak më përpara në lidhje me atë gjyqtaren. Femër, zonjën Irina Spata, sepse në çdo pjesë tjetër të botës, pas zbulimeve të djeshme, zonja Spata do të kishte humbur punën e saj nëse nuk do të ishte arrestuar, por një grua e cila me fakte tani ka bërë falsifikim të një dokumenti grek diplomatik dhe në vijim pastaj. Kemi pasur vendim të drejtësisë me të cilën i është ndaluar hyrja në mjedisin Schengen, një njeri tillë, në vend që të humb postin e tij të punës, qëndet pikërisht në qëndrimin e saj në një gjykat dhe dënon njerëz të tjerë. Pra, kjo nuk do të ndodhte në asnjë vend tjetër të botës. Dhe këtë ju avërtetoj. Zoti Kristos, unë i kuptoj të gjitha këto që thoni ju. Megjithatë, ky është një vendim që i takon drejtësisë shqiptare. Mos ndoshta Greqia po ndërhyn në mënyrë të padrejtë në këtë çështje? Se ju po vini në diskutim në një farë mënyre, drejtsinë tonë. Pra drejtsinë e re për më tepër. Këtë drejtësi duhet që ju shqiptarët ta pretendoni, ta arrini atë, të bëni betejë që ta arrini atë në një moment. Sepse këto gjëra që pashun sot në gjykatë, shoh që keni një distancë shumë të largët derisa ta arrini këtë drejtësi që pretendoni dhe që shoqëria juaj dhe qytetarët tuaj e kanë të nevojshme.